Të nderuar shikues të Euronews Albania, rikthehemi sërish në transmetim të drejtpërdrejt në emisionin Balkan Talks këtu në Euronews Albania pra. Doja të vazhdoja me ju profesor Sulejmani. Një element të jetë i rëndësishëm është edhe fakti që Ballkani përbëhet siç e përmendët edhe ju tangen diku nga fakti që kemi shtete multietnike dhe ky detaj kam përshtypjen shërben si eksploziv më vete. A kanë qenë qasjet e mjaftueshme deri më tani për të stabilizuar këto marrëdhënie? E u bëj këtë pyetje pasi parë nga zhvillimet e fundit se siç e përmendi dhe zoti Goxhaj, edhe Maqedonia e Veriut dikur stabile e qetë dhe duke marshuar përpara drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian, tashmë ka filluar dhe ka përfituar sërish gjuhën e nacionalizmit të ashpër. Madje vetëm pak qaste më parë, kryeministri e quajti band BDI-n, band LSDM-n dhe duket sikur po shkohet emërimi i shefit të sigurisë, i shefit të shërbimit sekret, pra duket sikur edhe pse një vend antar i NATO-s, duke qenë vende multietnike, po krijojnë problemet e vjetra po dalin në pa. Sigurisht se shtetet multietnike në parim, në funksionim, janë shumë të komplikum dhe shumë të shtrejta. Maqedonia ishtë një shembu i mirë në menagjim. Jo su zgjedhë dhe një të problemin, po arriti ti menagjoj dhe mos dalin jashtë kontrolët konfliktet që ekzistojnë në mrenda etnive në tekneve. Kjo është një kapisëll e cilën çdo moment mund të aktivizohet, aq më tepër kur ai ndikimi i butë soft power i Serbisë është shumë dominant në Maqedoni, që pranohet edhe nga autoritetet e NATO-s dhe të Unionit Evropian, është dominant edhe në Maltëzi, është dominant edhe në Bosnjë, po sigurisht edhe në Kosovë. Dhe në këtë drejtim, atë janë të lëndushme. Nëse kësaj i shtohen fakti se neve kemi marveshje, veçërisht në Maqedoni, edhe në Kosovë, por edhe në Serbi, por nuk kemi pajtim. Sakt. Nuk kemi, ne kemi marveshje, po ju edhe pajtim në mjetë komunitetë. Dhe përnë se ne shumë ma tepër mund të flasim për një konflikt të ngrinë, të menaxhueshëm, se sa një zgjedhje përfundimtare e funksionimit të këtyre shteteve. Kjo shumë lehtë në momentet saktume mund të shërben si fitil me të cilën fuqit e mëdha do të mund si proxy forca na përdori neve për arritjen e qëllimeve të tyre. Po. Dhe kjo është një rrezik në vetë vete për Ballkan. Pikërisht. Derisa neve nuk arritëm ta demilitarizojmë Serbinë në përmjet NATO-izimit, sepse NATO-izimi, ne flasim për ushtrinë e Maqedonisë, ne flasim për ushtrinë e Kosovës, ne flasim për ushtrinë e Shqipërisë, por neve në esencë ushtri klasike nuk kemi. Neve kemi brigada për njësi, apo njësi të caktume ushtarake në kuadër të bazenit të përbashkët të mbrojtjes kolektive. Vetëm Serbia ka një ushtri klasik. Asnjëri prej shteteve tonë nuk ka mbrojtje ajrore dhe kundër ajrore. Asnjëri prej shteteve tonë nuk ka njësi tankiste, njësi inxhinierike, njësi biotik. Ne kemi brigada të saktume, të specializume, edhe atë, për Maqedoninë flas, besoj se edhe Shqipëri është, në nivelin e përgatitjes të peacekeeping, rrugët paqës, jo peacemaking, jo të bërjes të paqës. E qartë, është koncepti drejt. Ato nuk janë të gatshë të futen në një luft eventual. Edhe ato forcët që i kemi deklaru neve, si forcët të përbashkët në NATO. Shqyja, rëtësaj qështje,
ka shumë për të diskutu, fatkesisht qeverit tona nuk e kam patë arsyshme këtë çështje ta shtrojmë më seriozisht në tavolinë. Po, ju falenderoj, profesor. Ju falenderoj, profesor. Dritan, në vazhdim të asaj që ta... Jam dakord me profesorin, kur konceptojmë ushtria klasike për forcat armatosura, në themi forcat armatosura, ne i quajmë forcat armatosura të Republikës Shqipërisë. Realiteti është që nuk janë forcat armatosura, sepse forcat armatosura kanë forca pra, duhet jenë forcat aviacionit, forcat detare, forcat toksore, forcat kundërore, forcat tankiste, forcat e këmësorisë. Ne nuk kemi gjëra tilla. Dhe ashtu siç tha edhe profesori pak më parë, ne nuk kemi kapacitetet të mbrojtjes. Pra nuk kemi as kapacitet të mbrojtjes kundërore, nuk kemi as kapacitet të mbrojtjes të artilerisë. Pra në rast se do të organizosh një mbrojtje artilerisë toksore, as të tankeve, as të artilerisë bregdetare, pra nuk kemi asnjë nga këto koncepte. Ne kemi atë që tha profesori, disa njësi ushtarake të organizuara në brigada, maksimumi në brigada, pra nuk bëjmë asnjë divizion, pra nuk përbëjmë as numrin e asnjë divizioni. Ushtria shqiptare pretendon se ka 6000 forca, por në realitet është i ka vetëm 3700, 3800 forca në uniform. Dhe çka ka bërë? Dhe neve vazhdojmë të gënjejmë. Pra gënjejmë veten dhe gënjejmë edhe publikun dhe mendojmë se gënjejmë edhe NATO-n. Realiteti është që NATO nuk e gënjejmë dot, sepse ata e dinë se çfarë ndodhet dhe çfarë kemi. Deri më parë kemi pasur shumicën e njësive tona kemi pasur në batalione dhe tashmë kemi marrë një reformë, pra ushtria shqiptare ka ndërmarrë një reformë të re, Ministria e Mbrojtjes dhe i ka kthyer batalionet në regjimente. Ndërkohë që ishin batalione, këto batalione kishin maksimumi deri 50% të kapacitetit të tyre. Hiq tek tuk në një batalion të veçantë. Tashmë në momentin që është kthyer në regjiment, regjimenti duhet të ketë 800 deri 1000 veta. Pra ky kapacitet ka rënë në 30%, por ama në letër ne ekzistojmë. Në realitet ne nuk ekzistojmë. Dhe ky është problemi. Dhe kurse problemi me Serbinë fillon që në vitin 1999, është gabim taktik dhe politik i NATO-s që me marrveshjen e Kumanovës. Pra kur nënshkrua marrveshja e Kumanovës, nënshkrua ajo ishte një marrveshje kapitullimi për Serbinë dhe Serbia e pranoi kapitullimin. Dhe në atë moment NATO duhet kishte ndyrë dhe të vendoste kushtet e Serbisë. E para të dorëzonte një pjesë të armatimit, e dyta të mos e lejonte për një kohë të gjatë deri 25-30 vjet siç e bëri Gjermanisë naziste që për 50 vjet, 70 vjet nuk mund të arritësh kapacitetin e ushtrisë deri kaq, nuk mund të blesh këtë sasi armatimi, këtë sasi armatimi, këtë sasi armatimi. NATO nuk i vuri këto kushte. Ndërkohë që ishte e njëjta luftë që bëri si me Gjermaninë, pra Gjermaninë e mundi aliansa perëndimore Gjermaninë, në atë kohë së bashku me Rusinë dhe i vendosi kushte dhe nuk i la. Kush që mbaroi vetëm me fillimin e luftës në Ukrainë, u hoq ai kusht. Deri në fillimin e luftës në Ukrainë kishte një kusht për të mos u armatosur. Të njëjtin kusht nuk ia vuri Serbisë. Pra si më thënë, e përkëdheli Serbinë duke mos e vendosur atë kusht. Dhe ajo i dha kapacitet dhe mundësi Serbisë tashmë të riarmatoset, të blej armatin dhe NATO nuk është mund të arrivendosë sërish atë kusht. Në marrëdhënie, pra duke qenë se ka hyrë në marrëdhënie të shitjes së armatimit, mund të arrivendosë sërish një kusht deri në far pike. Por në rast se nuk i vendos një kusht, atëherë ky do të jetë problem shumë i madh në të ardhmen. Dhe kështu duket raportet e vendeve anëtare të NATO-s të leadershipit politik të tyre për sa i përket Serbisë është ajo që diskutuam dhe në pjesën e parë të këtij emisioni. Zoti Elezi, cila është çështja juaj pikërisht për këtë realitet që proflasim, për këto shtetet multietnike dhe për peshën specifike që ka Serbia në to dhe Serbia e lidhur me faktorë të tjerë antiperëndimor? Unë personalisht besoj që kjo është duke u zbatuar shumë mirë planat e inteligjencës amerikane në rajon, si njëra nxjerrur vështirësit kryesore të NATO-s, dhe kemi prezencë të lejimeve, mund të themi, të shkarkimeve të energjive, siç janë ato, mund të themi, etnike, këtë e them për në Maqedoninë e Veriut, kemi një lloj mendimi se NATO ka një lloj levatimi ndaj Serbisë, por që në fakt kemi edhe fakte të cilat të dëshmojnë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se duket të po lejojnë zhvillime të cilat janë në kundërshtim me NATO realitetin, marrëdhënien natyrale që kemi me popullin shqiptar, por një dëshmi duhet të përmend rastin e Banjskës. Sikur u duket që Serbia ka gjithat mundësi dhe gjithat o lejime për të bërë veprime për ta ka përbi, mund të themi, për një kohë të shkurtër për pozicionin e komunave sërbe në atë pjesë në Veriun e Mitrovicës, por nda doli një plan super inteligent i menaxhuar si një shembull që mund të merret në botë, se si u kundërpërgjigj me gjithat arsenal të cilin e kishin ato dikun 70 antarë të grupit terrorist të se kishin sulmuar, dhe ne duhet të shohim këto kampione si modele se çfarë
forme inteligente e organizimit sigurisë në kohë koherente për bëtë nga dishtën në Balkanet. Ju garantoj se në informacionet që neve kemi parë, se në programet që kemi parë për aktivitetet që bënë mrenda ushtrisë Maqedonisë Veriut atje, ka komplet në një marrë në kontrol të ushtrisë Maqedonisë nga ndikimi politikës, se veçanërisht nga kjo gjua, si që tash është një lehemi që lëmshëm i shkarkimeve apo mund të një konsumimeve të grupeve radikale të cilat të ishin dhe janë prezent në Maqedoni, por që duhet konsumohen me kohë. Ju kujtohet, duhet të marrë një shembull tjetër që lidhet pas me Kosovën. Ju kujtohet të programi i demobilizimit të ushtrisë shtetërore të Kosovës dhe kalimi i forcave të sigurisë, forcave të ushtrisë Kosovës nga ushtria shtetërore të Kosovës, janë këto programe koherente të cilat... Jo, ai ishte program, më lejo të ndërpres. Ai nuk ishte program koherent. Ai ishte programi më i keq i aplikuar në njerë. Pra, u çarmatos ushtria shtetërore e Kosovës, u çarmatos ajo që luftoi kundër serbisë, ndërkohë që ushtria shtetërore e Kosovës nuk ditë ishte çarmatosur, duhet të ishte shnëruar, po jo çarmatosur. Çarmatosja na solli në këtë drejtë ku jemi këtu tashti, kemi një forcë për 5000 veta, ndërkohë që kishim një forcë për 38000 vetash. Pra po mos ishte çarmatosur ushtria shtetërore e Kosovës, dhe mos ishte shkatarruar ushtria shtetërore e Kosovës, sot do kishim folur ndryshe në Kosovë. Prandaj ajo ishte shumë e gabuar. Si një veteran i luftës që jam i brigadës 162, kisha menduar një sikur se ju tani, derisa kam pasur fatin që të shoh nga brenda zhvillimet që bën dhe e kam parë që vërtet ka pas një garanci që siguria e Kosovës dhe sovranitetit të Republikës Kosovës do të garantohet edhe pa këto burra dhe gra të cilët ishin të gatshëm që t'japin jetën dhe janë edhe sot në rast se do të kemi një situatë të tillë, por mos harroni se programet e Shtetit të Bashkuar të Amerikës janë garancia fatgjate dhe shtrinjë në etapat e caktuara. Ne edhe ju, se pjesëtarë të shtrisë në dorë të Kosovës e kemi kryer detyrën tonë kombëtare, jemi aty dhe jemi të gatshëm. Jo, nuk ka të bëjë kjo me kryerjet të, nuk ka të bëjë kjo me kryerjet detyrës. Atë dheu ti shërbet çdo kohë, nuk është që mbaroi lufta dhe u na ikën në shtëpi. Pra kishte mundësi, ata që do rrinin. Nuk është garancia me fjalë është tjetër gjë. Garancia me fjalë është tjetër gjë. Kur e kishe një ushtri nuk e pse e shpërbën pse ti jep tjetër garanci. Mund ta reduktosh, po jo ta shpërbësh. Është komplet diçka tjetër. Është komplet diçka tjetër. Po NATO vazhdon të jetë. A na ka lejuar një forcë për 5000 vetash në Kosovë? Pra ne mund ta mbanim një forcë për 10000 vetash, i kishim të trajnuar, i kishim me eksperiencë lufte. Pra njëta gjë është. Pse duhet ta ndërtonim nga e para kur e kishim? Ktu është problemi. I nderuar, vjen çaf historia e ushtrisë shtetërore të Kosovës, sot jam një ekonomist dhe duhet t'i gështetoj këtë dy njohuri. Në aspekti ekonomik, neve e dimi se sa Kosova po arrin që të ndahen nga buxheti i saj për këtë trupa djem dhe vajza të cilët ne kanë zëvendësuar, më së miri mund dhe ty që janë pjesë e forcës së sigurisë së Kosovës, e të cilët ti je i sigurt që nuk janë më pak të gatshëm për ta mbrojtur vendin se jo, s'po e vë kush në dyshim atë. Është dimension tjetër. Nuk po e vë kush në dyshim atë. Një diçka duhet mund të me gjithat, po një diçka duhet të pastrojmë. Po, profesor. Kemi forca të sigurisë të Kosovës, jo të mbrojtjes. Siguria dhe mbrojtja janë dy kategori të ndryshme. Absolutisht. Dhe ne duhet të jemi të vetëdijshëm për atë çështje. Kosova nuk ka forca të armatosë. Ka forca të sigurisë, jo të mbrojtjes. Po, edhe kjo e determinon gjithë strategjinë e ngritjes së një ushtrie. Esakt. Ne keshim trupat të Kosovës, kalojnë një për tranzicion në forcat sigurisë të Kosovës dhe jemi shumë afër që të kemi edhe forcat mbrojtëse të... Dhe atëherë vërtet shpresojmë, duket sikur është afër, dhe atëherë do organizojmë një tjetër emision. Por duke qenë të nderuar miq se jemi në 10 minutat e fundit të këtij emisioni, unë doja t'ju parashtroja një pyetje. Sa e rëndësishme është
për shqiptarët, për dy shtetet shqiptare, por edhe për Maqedoninë e Veriut, edhe për Malinezi, alianca me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-n. Më të rruqi vëmendjen fjalia e Walter Steinmeierit, presidentit të Gjermanisë kur u takua me presidentin Biden në Berlin. Ne jemi afër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne jemi afër NATO-s. Zoti Gojaj? Jo, neve aktualisht jemi në një aliancë. Jemi në një aliancë në cilën nuk kemi hyrë në këtë aliancë për arsye se ne e meritonim, për arsye se ne kishim kapacitete. Hyjmë në këtë aliancë për arsye të interesave politike dhe gjeopolitike të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe vazhdojmë të jemi nën mbrojtjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, nën patronazhin e tyre, qoftë politikisht, qoftë ushtarakisht, dhe në këtë botë siç po përfundon. Pra ne jemi të interesuar të qëndrojmë patjetër afër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nuk kemi më as kapacitete, as politike, as njerëzore, as fizike, as ekonomike që ne të shkëputemi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe themi neve tashmë mund të mbrojmë veten ose neve po zgjedhim aleanca të reja. Sepse edhe ato aleanca të reja që po krijohen, neve nuk na pranojnë më. Sakt. Prandaj neve duhet të rrim afër Shtetet Bashkuara dhe ndoshta edhe ne kemi provuar dhe, që janë të mira për ne. Por ama brenda NATO-s, brenda aleancës së NATO-s lejohen edhe marrëveshje dy palëshe për mbrojtje strategjike dhe neve duhet të shkojmë drejt kësaj. Pra ne duhet të shkojmë drejt një marrëveshje dy palëshe mbrojtje me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në aspektin që Shtetet Bashkuara të Amerikës ta mbrojnë neve, pra ne nuk kemi çaj mbrojmë Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra nuk kemi kapacitete. Por ama duhet edhe kjo marrëveshje dy palëshe, e cila na garanton në çfarëdo lloj kohe, edhe në rast se nesër NATO mund të dobësohet, në rast se nesër NATO nuk bie dakord për çfarë do të ndodhi që mos të bëhet, gjitha shtetet mund të bien dakord për na ndihmuar neve, atëherë kjo marrëveshje dy palëshe me Shtetet Bashkuara të Amerikës na jep neve garanci afatgjat për të ardhmen. Të njëjtën gjë duhet bëjë edhe Kosova, një marrëveshje dy palëshe me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe pastaj futja në NATO le të vazhdojë gradualisht. Siç e kanë menduar Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe NATO, por një marrëveshje e tillë na garanton totalisht të ardhmen, na garanton integritetin territorial, na garanton sovranitetin, për aq sa sovraniteti është i garantuar brenda një aleance. Profesor Sulejmani, cila është qasja juaj ndaj kësaj teme të rëndësishme? Pra, aleanca strategjike dhe jo vetëm strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E një rëndësie të jashtëzakonshme. Mirë po mua ma kujton një situatë të vitit 1974. Atëherë student, kur ne fitum autonomin e Kosovës, fitum universitetin, fitum ftamurin, fitum juan, dhe bidet pamë se kemi fitu republikën, shtetit. Një agje im ma i vjetër, neve të na pa të egzaltu me këto të arrituna, na pyti qka keni fitu. Ne e thamë kemi fitu universitetin, kemi fitu ftamurin, kemi fitu gjuhën, kemi fitu ushtetutë. Ai na pyti shumë thjeshtë, pushkën dhe topin a e keni? Nëse se keni pushkën dhe topin, do të kjo nuk ju vlen shumë. Neve aleansa është shumë e rëndësi, por aleansa nuk në ndalon neve të ndërtojmë forca serioze të mbrojtjes dhe sigurisë. Se si që mund të mbrojmë ne veten, nuk mund të mbrojmë asë një aliancë, qoftë ajo edhe NATO. Ashtë pa tepër në situatat teje të komplikume, kur një kryetar shteti në ardhje, permanent në përkujton se ajë do të mbroj shtetet, ashtë sa do të paguj, sa i nuk do të futet në luft për dhe një malëzia, për dhe një Shqipëri të vogër, nga në tjetër lufta në lindjen e mesme, nëse nuk gaboj, ministri po më vjashtëve Turqis, ta se nëse do të duhet dhe njëherë të intervenojmë në Siri, nuk do tjetë me rëndësi për neve, a do tjenë aty edhe forcat e Amerikës, pra gjithë kjo, nuhet të në ndëgjetsoj, se fokusi duhet vehet në forca tona para praktisht dhe normalisht në rrujtjen dhe kultivimin e marrëdhënieve të mira me aleatët tonë strategjik. Profesor Rizvan Sulejmani, falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet që ndatë me shikusit e Euronews Albania. Ishte e privilegj për mua që ishit në emision. Kënaqësi ishte për mua, faleminderit shumë. Faleminderit. Zoti Elezi,
Prishtina, raportet e komplikuara apo krisjet e fundit politike në raportet mes Qeverisë së Republikës Kosovës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë kisha në këtë emision në fillim të ti, ministrin Maqedonci, i cili konfirmoi që çështjet e sigurisë në raportet Kosovë-Shtetet Bashkuara të Amerikës janë më të forta dhe më të mira se kur. Por, a çfarë duhet të ndodhë politikisht që Kosova të jetë vazhdimisht pran dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Dua ta them pikërisht ata që ka thënë ministri Maqedonjës se marrëdhënia e Shtetit të Bashkuar të Amerikës me Kosovën është marrëdhënie natyrale dhe deri më tani nuk ka arritur politika që të ndikojë tek marrëdhënia e saj përket çështjeve të sigurisë, sidomos forcat e sigurisë Kosovës, policisë, në fakt edhe disa institucione në aspektin e drejtësisë. Ndërsa tek pjesa e politikës, neve jemi në sanksione. Fakti që jemi në sanksione është i mjaftueshëm për konstatuar se marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të mira, pa ashtu duhet ta konstatojmë edhe një fakt tjetër se për 4 vite kryeministri i Republikës Kosovës nuk është futur dot në shtëpinë e bardhë dhe kjo është një tregus i qartë se cilat janë marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe çfarë duhet bërë. Është pyetja, ne duhet të bindemi se jemi me fat që kemi një marrëdhënie kaq të mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të ulemi së bashku, të tejkalojmë ato planet politike, afatshkurte që mund kemi, din që në Kosovë nëse do të vazhdosh që të kesh një qasje kështu si që ka partia apo subjektet politike që janë në pushtet, je i pranuar tek qytetarët e Republikës Kosovës, në këtë kartë edhe vetëvendosja edhe në fuqi, por për shkak të situatës gjeopolitike, gjeostrategjike, për shkak të armës së Kosovës, duhet të lëmë anash veprimet politike të cilat për një moment duket se janë të rëndësishme, por që për nëtarme janë të dëmshme. Ne dim që edhe qeverite kaluara kishtin mendime për shemë ndryshe krasë programeve që kishtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rajon, për shemë që është e vendimit për gjykatën speciale, ishte një vendim shumë i vështirë, po ato djemë dhe vajzat të cilë ishin pjesë e parlamentit Kosovës, e kishtin parafysh një kërkes të jashtëzakonshme që kishtë arë nga aleati kryesori i Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kishin të i kalu, dhe me thonë, politikat e subjekte, politikat apo të grupeve të cakura me për të mirën e popullit. Pra ndaj këtë rast, unë kujtoj që qeveria Kurti mjaftushëm e ka shfrytzu këtë periudhë dhe tani duhet të filloj sikur se që ishte vendimi me çështjen e hapjes së urës që pat një refleksion që është gjithashtu vendimi... Më shumë se refleksion, ndoshta ishte detyrim, zotje Lezi. Pikërisht mund të quajmë detyrim me të drejtë edhe këtë, por që ka një refleksion edhe në rastin tash vendimin për çështjen e kufirit, ku lejuan mollrat serbe, prandaj mund të themi që ne duhet ta kemi një qendër me cilën duhet konsultuar dhe duhet të jetë Washingtoni, sepse është e vetmja qendër e cila garanton siguri, pashë dhe armëri për popullin e Kosovës. Prandaj mund të themi që inteligjenca e Kosovës këtë rast duhet realisht të mblidhet, të analizojë mirë marrëdhëniet, të gjej apo të evidentoj problemet të cilat janë për të sanuar, të sanojmë dhe të kemi një marrëdhënie natyrale e cila në bashkëpunim me qeverinë e Bashkuara të Amerikës, me Shtetet e Bashkuara Amerikane, të vazhdojmë tutje në lidhje me integrimet që kemi shumë nevojë të kemi në integrimet që janë qoftë Bashkimin Evropian, NATO apo në institucionet janë ndërkombëtare. Zotje Lezi, ju falenderoj sinqerisht. Kënaqësi që ishim bashkë. Faleminderit. Zoti Goxhaj, kemi vetëm 1-2 minuta kohë. Ish ushtari i UÇK-s, e njihni Kosovën dhe ndoshta më shumë se kushdo tjetër, fjala juaj duhet të ketë peshë. Si e shihni ju këtë raport të fundit të Qeverisë Republikës së Kosovës apo këto krisje, tensionime, qefmbetje, deklarata, plot animozitet mes Qeverisë së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Qeveria e Kosovës, pra edhe Albin Kurti dhe ata që i rinë afër Albin Kurti, mësojnë, kanë ardhur në pushtet me anë filozofisë. Dhe mendoj se filozofia mund të bëj qeverisë dhe mund të bëj pushtet. Jo, filozofia të ndihmon të marrësh pushtetin, po me filozofi nuk mund të vazhdosh pushtetin. Dhe filozofia e tyre është e idesë që t'ju mësojmë këtyre ndërkombëtarëve se si të sillen me ne.
Pra, këta ndërkombëtarat që na krijuan shtetin e Kosovës, këta ndërkombëtarat që e garantojnë shtetin e Kosovës, ne tashi duam t'ju mësojmë tyre. Kemi mbritur në një pikë, në një delirim, si ai delirimi i udhëhesit dikushëm shokut Enver Hoxha, edhe ai në një moment caktuar mendoi se mund t'ju mësonte rusëve, pra marksizëm-leninizmin, pra ndenjë nga kishte lindur marksizëm-leninizmi dhe ku ishte baza, ai mundohet t'ja mësonte atyre dhe tha ju nuk merrni vesh nga marksizëm-leninizmi dhe doli nga ajo traktat. E vërtetë tash edhe kjo është që them unë. Njëta gjë bën edhe Kurti me rrethën e tij. Pra, po mundohet të thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që unë i di punët më mirë se sa juve, ndërkohë që ata e kanë vënë Kurtin në atë pozicion. Sepse po mos ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot Kurti nuk do të ishte kryeministër. Që parë, zoti Lezi tha që ishte këmbullë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për miratimin e gjykatës speciale. Po mos ishte martu miratura e gjykatës speciale. Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli do të ishin sot atje në Prishtinë, Albi Kurti do të vazhdonte të ishte në opozitë. Sakt. Zoti Goxhe, shumë faleminderit dhe vërtet kënaqësi. Faleminderit, kënaqësia ishte ime. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Takimi i radhës është nesër në orën 18 këtu në Euronews Albania me një tjetër temë vërtet të rëndësishme këtë radhë globale. Deri atëherë nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.